fjalën revolucion. Po mos kjo fjalë, pra duke e përmendur kaq shumë herë, i ka humbur vlera, duke qenë se revolucion me protesta siç janë zhvilluar deri më tani nuk ka. Pyetja e parë. Revolucion, revolucionet së vdesin kur? Never die. Janë të përjetshme, janë sa toksore dhe hyjnore, ato kanë ndryshuar historinë, kanë bërë historinë, dhe absolutisht sot jam me vendosur se kur për të vazhduar këtë revolucion. Natyrisht, triumfi i tyre kërkon kohën e vetë, kalon në faza. Revolucion, ne nuk themi do rrëmbejmë armët edhe me armët do ta fshim për një javë apo për dy ditë apo për një ditë regjimin. Jo, ne do erëzojmë regjimin, thash, me protestat, e me larmin e mosbinjes civile, por revolucionin nuk vdesin kur, kur. Mos harroni këtë. Nuk ka paqë pa revolucione. Dhe pyetja e dytë, zotë Berisha, ju patjetër ka shumë muaj që thoni që kryeministri i vendit Edi Rama ka prekur votën, ka kryer korrupsion tendera, PPP e çdo gjë tjetër. Por ndërkohë që ndodh kjo, zotë Berisha, dhe ju keni dyshime pra të forta që zotë Rama ka prekur votën, a do të hyni në zgjedhje me Ramën kryeministër? Dhe pyetja logjike në vazhdim, a mos pas këti momenti ju do të thoni përsëri, pra pas zgjedhjeve, do të thoni që Rama na i vodi përsëri zgjedhjet, duke qënë se ju thoni që bandat dhe patronazhistët janë ato që pra vjedhin këto vota, jo, shqiptarve? Rama, patronazhistët janë thjesht gurë të Ramës. Rama është, nuk ka kuzoj njëri tjetër unë përveç Ramës, absolutisht të më të për. Jo, e keni, unë, po të më vinire e mua, se unë e njofë Ramën. E njofë Ramën. Më shumë se kushdo. Jam dhe mjek, me letëson ajo në rafshim psikologjik, në analizë psikologjike shumë. Unë e njofë mirate. Kështu që është vetëm Rama, por t'ja o them dhe njëherë, kjo betej është për votën e lirë. Nuk është për karrigën e Sali Berishës. Në absolute. Nga nëndori gjerë sot, nga, më fani, nga shtatori 21-shi gjerë sot, ajo që ishte parti e votës ku 1958 bënin 5200, ajo është krejt tjetër sot. Ajo është parti që voton. Tani, unë do bëj gjithçka që shqiptarë të votojnë, pavarësisht nga bindet tyre politike, por të votojnë. Të votojnë. Edi Rama po përdor qytani të gjithë makrinë elektorale në shkelje flagrante të kriterëve themelore ndërkombëtare, themelore ndërkombëtare të zgjedhjeve të barabarta dhe të ndershme. Unë, prandaj edhe ne po vazhdojmë betejën. Zotë Berisha, ajo çfarë po e përsëris si element, mos, pra ju dini bindur që zotë Rama vjedh votat, po nga ana tjetër, pas këtyre zgjedhjeve, ju çfarë do thoni për njerëzit, pra do vazhdohet po njëta gjë që është bërë përgjatë gjithë viteve që Rama na ka vjedhur dhe ndërkohë shqiptarët janë ata që ikin nga Shqipëria apo vuajnë papunësinë dhe pas... Jo, nuk do vazhdoj të them unë këte, nuk vazhdoj të them këte, se duke thënë këte kemi ardhur këtu ku jemi. Tani ti, një gjë duhet kesh parasysh. Dorëzova pushtetin, pranova rotacionin, pa asnjë akuzë se u përpoqa të manipuloj zgjedhjet, apo u përpoqa të ndryshoj rezultatin. Në zgjedhjet e vitit 2007, ka një raport të mbushur me negativitete, po ka një frazë aty. Një frazë artë.
e cila thot qeveria nuk bëri përpjekje për të ndryshuar rezultatin. Qeveria nuk bëri përpjekje për të ndryshuar rezultatin. Një. Në zgjedhjet e vitit 2009, thot qeveria, thot, u plotësuan, u respektuan parimet dhe kriteret kryesore të SVB o dirit për zgjedhjet e ndershme. Zgjedhjet për Sosua nuk ka, po këto janë ato që ka them. Ka një deklarat tjetër, kryeministri thot, Audrey Glover, respektoi vendimin e saj, e ti, për të përjashtuar shtetin nga pjesëmarrja në zgjedhje. Dhe përjashtova. Pra, janë këto. Ky bën të kundërtën. Me te do përballemi. Unë them se do fitoj. Dhe jam i sigurt që do fitoj. Ai absolutisht mos mendo kur se heq dorë nga skenarët e tij. Asnjëherë. Unë jof shumë mirë atë. Ja urdho. Kam një habit me njerëzit. Ai hull nerë në prag të samitit. Palatin 7-4, resort, dhe pyesin po, kishte interes ta bënte ky këtë, po të mos kishte interes, kush e shtynë ta bënte? Ka një arkeotip psikologjik të veçanta, i nuk kontrollon urrejtën e ti. Dhe djallëzisht përpiqet që të shfrytëzoj çdo moment për të luftuar armiqtë dhe kundërshtarët e ti. Kaq. Sot i Berisha, ju Xhim Mustafa Raj, si mundet pasi është marrë në analizë e gjitha ajo që ndodhi në datën 6 dhjetor me goditjen tuaj, ju keni bërë